Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Sonte përsëri të përgatisim edhe një tjetër recetë për dark me mish viçi, e cila jam e sigurt që do të pëlqej shumë shija, pasi me të vërtetë është një recetë të jetë unike. Unë tani me këtu mishën e kam bërë gati dhe po përdor 800 gram mish viçi, të cilin e kam prerë kështu në copëza më të vogla, pra kështu duhet të jap për këtë recetë. Do vazhdoj që ta krypos dhe në çdo video recetime për mish gjithmonë zgjedh euroza chinchili, e cila me vërtet jep një shije të jashtëzakonshme të gjitha gatimeve që bëhen me mish. Do shtoj kështu 2 lugë çaj. Ndërsa kryp, do e përdor këtë krypën e ri nga Izvor, e cila mbrenda është me erza dhe me vërtet ja vlen që ta provoni. Do vazhdoj kështu të shtoj pak të mishi dhe do e përzijej që të gjithë përbërësit që kemi hedhur tani të bëhen bashkë. Tani në një tigan në zjarë mesatar, do shtoj kështu një lugë gjysë ose dikon 100 gram gjalp dhe do pres drisa gjalpi të shkrihet. Po deshet, recetën e njëjtë mund të përshtatni me margarinë ose me vaj. Tani të gjalpi i shkrir, të parë ndërshtojmë një qep. Qepën e kam cëptuar kështu në copëza më të linta në blender të dorës. Mund të bëni edhe në rinde, nëse doni. Vazhdojmë, fërgojmë një herë vetëm qepën për 2-3 minuta. Tani pas disa minutave që është fërguar qepa, vazhdojmë rinde, shtojmë edhe mishën. Dhe sigurohuni që këtë recetë, kur ta pregatit një mishi të jetë i viqit, në qofë se e bëni me mish lope, dhe ju merë kohë më shumë zjerja. Vazhdojmë kështë të fërgojmë në zjarë mesatar, edhe për 4 deri në 5 minuta, dërisa mishi të merë një ngjyrë të bukur. Tani që është fërguar mishi për disa minuta, mbrenda do vazhdojmë që të shtojmë 2 speca, një spec të kuq dhe një spec jeshil, të cëptuar kështu në copëza më të vogla. Do kështu i ruaj në ngrirje dhe kur më duhen i kam të gatshme. Mbrenda shtojm edhe 2 domate të bëra në rinde. Po përzije një herë. Për t'ja dhe në ngjyrën e bukur, do shtojmë një lugë qelle, piper të kuq. Do shtojmë edhe ujë, por ujë gjysëm gotë çaji ose vetëm 50 ml. Në tani kështu në zjarë mesatar, do e mbyllim me kapak dhe do e lëmë që të zihet dikon për 25 deri në 30 minuta, derisa të shtiret i tërë lëngu që kemi shtuar mbrinda. Por kjo vetëm nëse e bëni me mish viçi. Nëse e bëni me mish lope, atëherë do shtoni më tepër ujë dhe do e lini që të zihet mishi për më gjatë. Tani dikon pas 25 minutave të kontrollojmë mishin se është zier mjaftueshëm. Të kontrolloni më anë të një thike, dhe në që pse futet pika lehtë, që dhe në thotë të mishi është zier. Të kontrolloni më anë të thikës, në që pse thika futet lehtë, që dhe në thotë se mishi është zier. Tani me ndalim zjarin dhe e marim tani që ta përgatisim pjesën tjetër të recetës. Tani do na duhen pjata të keramikës, të cilat lirisht mund që t'i futni në furë pa frikë fare. Unë sot do i përdor këto, por nuk prishpun që ose keni edhe nga kjo lloj kështu. Tani do marim në se cilën pjatë, do shtojmë mish dhe pak nga lëngu, pra lëngu është trashur dhe nuk do i mbushim deri në fund, dhe dikon deri në gjys është mjaftueshëm kaq. Tani do marim pak margarin ose gjalp dhe se cilën gotë do e lije me margarin që ushet kështu anësh, pasi këtu tani do e shtojmë brumin dhe për të siguruar që brumin nuk do në ngjitet pas taj të gota, duhet që ta lije mirë me margarin, pra tani gota është nxehur nga mishi që kemi shtuar mbrenda, dhe shtojmë tani edhe këtë që ushen këtu. Gotat lërgojmë anësh. Do
Tana duhet 500 gram brum sfoliat i gatshëm. Kjo është paketrosh. Tani do vazhdojmë pak që ta qilim më shkop. Vazhdojmë që ta hollojmë pak. Mos harroni që të shtroni miell poshtë edhe pak miell përmbi që mos të na ngjitet brumi. Për t'jabën formën, do bazohemi edhe nga pjata ku e kemi servuar mishin dhe vazhdojmë tani që ta prejmë. Do siguruemi që do dalim jashtë, më së paku dikon nga 1 cm, pra kështu në të gjitha anët. E marim tani njërën pjatë dhe e mbulojmë me brumin që e pregaditëm. Për brumin e shtrojmë kështu në këtë mënyrë në 4 qoshe. Tani pak me anë të një sike, këto pjesët e tepër ta këtu dhe i largojmë për t'ja dhënë formën rrumbullake. Tani kështu të pregatitura, të gjitha i kam renditur në një tepsi përpjekje, por të vazhdojmë që t'i lyejmë pak përmbi. Tani me një të kuqe të vezës, të cilën do e përzijem mirë, do vazhdojmë që t'i lyejmë që të gjitha shportat e mbushura me mish. Mos i shtypni shumë, lehtë. Ndërsa tani në furtë nxehtë, 180 gradë, do i pjekim edhe për 20 deri në 25 minuta, derisa brumi të jetë skuqur mirë. Tani me janë pjekur dhe janë gati. Por për para se t'i servoj, do i le që të ftofen dikon 10 minuta për të siguruar që do del forma e mirë ka kalëpja dhe ku është pjekur. Dhe pasi është ende pak e nxeht, për të siguruar që nuk do i t'i gjenduar, do e rotullojmë kështu.